Do të ndalemi tashmë? Ku do të ndalemi tashmë? Ku do të jemi ne? Si do të jemi ne? Çfarë do të bëjmë ne? Do të ndalemi tek Loja Shpërblyese dhe tek rubrika Play për mbrëmjen e sotme. Të shikojmë të gjitha zarfet nga numri 1 deri tek zarfi me numrin 10 kanë shpërblime dhe do të kenë fatin dhe shansin më të mirë të gjithë ata që bëhen protagonistë, të bëjnë një urim dhe po ashtu të marrin pjesë në Play për mbrëmjen e sotme ku do të kenë mundësi të zgjedhin një nga këngët, një nga 5 këngët të cilat ne kemi përzgjedhur për këtë edicion special të emisionit On Night. Të nderuar teleshikues, kemi ndërruar ambient tashmë, ndodhemi në një pjesë tjetër të qytetit të Prizrenit tashmë për të vazhduar me lojën shpërblyese për mbrëmjen e sotme, ku të 10 zarfat kanë shpërblime. Përshëndetje vajza. Përshëndetje. Kemi zarfat nga numri 1 deri tek 10. Të gjithë kanë shpërblime, po do të zgjedhësh një zarf. O, numrin 3 ban. Numrin 3. Të shikojmë atëre. Zarfi me numrin 3. Do i mbash pak të lutem, po se pati bezdi. Ja kur zarfi me numrin 3, ka shpërblim, po se çfarë ka, do e zbulojmë tani. Atëherë, ju keni fituar, kamera të lutem mund ta fokusosh. Ju keni fituar nga CD Shop Nasi në Prizren një DVD gëzuar 2013. Urdhëro të lutem, kuponi është për ty dhe kemi edhe diçka tjetër. Kemi 5 propozime në Play për mbrëmjen e sotme. Të shikojmë propozimet së bashku. I kemi këtu të shënuara. Është gjetuar Selimin Prishtinë, Ardia nga Xhangjyra Kuqe, Noizi e gjithçka, Ermali Gena, jo dhe Tuna Jasaj. Për cilën propozim do të shoh? Ngjyra e Kuqe. Të falenderoj dhe të rëgjith njërat. Dhe një urim për 2013. Urim e 2013. 2000? 2013. Bravo, gjithë njërat më pafshim. Mi ishtë të dashur, jemi stacionuar tashmë në një tjetër ambient të qytetit të bukur të Prizrenit. Djali, përshëndetje. Përshëndetje. Atëre, cili zarf dëshiron, kemi nga numërin 1 drejt tek numërin 10, po është hequr zarfe me numërin 3. Numër 5. Zarfi me numrin 5, të shikojmë atëre, të gjithë zarfet kanë shpërblime. Opa, opa, derisa të gjejmë zarfin me numrin 5. Jemi në rregull, do i mbash pak këto të lutem? Faleminderit. Ja ku kemi zarfin me numrin 5, ka shpërblim, po se çfarë ka? Se çfarë ka? E zbulojmë tani. Dhe ju keni fituar, çfarë keni fituar që nga prerë keq kjo? Ju keni fituar nga butiku Durguti, i cili ndodhet atje dhe i keni edhe të shtëpia e bardh, keni fituar një shpërblim, një veshje në vlerë 15 euro. Shpërblimi është për ju. Ju lutem mos u largoni, ne kemi edhe një lojë, jo po, kemi Play, ku kemi 5 këngë në top list. Kemi gëtuar Selimin Prishtinë, Ardian nga Xhangjyra Kuqe, Noizi e Nikuqi, gjithçka Ermali dhe Gena ju, dhe Tuna Jasaj. Për cilin propozim dëshiron të votosh? Për Tunën. Për Tunën Jasaj. Unë të urë gjithë mirat edhe gëzuar 2013. Gjithashtu edhe ju. Natën e mirë. Të nderuar teleshikues, jemi ndalur tashmë. Jemi ndalur tashmë këtu te Ura Ekforit, siç i thon këtu, dhe kam pranë vetes dy çuna. Përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë kemi një lojë shpërblyese nga emisioni On Night, është ekskluzive domethënë për festat e fundvitit dhe kam disa zarfe në duar. Është hequr zarfi me numrin 3 dhe zarfi me numrin, fatlum më ndihmo, zarfi me numrin 5. Atëherë cilin zarf dëshiron djali? 4. Zarfi me numrin 4. Shoku jot do më ndihmoj, ose do më ndihmosh ti se zarfi e ke zgjedhur ti, mos i përzije ato, ja kur zarfi me numrin 4, të gjitha zarfet kanë shpërblime, po të shikojmë se çfarë shpërblimi do fitosh ti. Atëre, ju keni fituar, të shikojmë se çfarë ka pasur zarfi me numrin 4, ju keni fituar një set fotografik nga fotografi Hami Hamzaj. Ja pra, kjo është shpërblimi për ty, kuponi shpërblyese është këtu, pas pak du t'jap dhe numrin e telefonit dhe kur mund të shkosh, dhe dua një urim për 2013, një thjesht gëzuar 2013 mjafton. Faleminderit. Faleminderit pas, që atëre djali du t'marrësh pjesë edhe ti, cilin zarf dëshiron? Numrin 2. Zarfi me numrin 2, tani do më ndihmosh ti, ja kur është vetëm mos si nga taro, ja kur zarfi me numrin 2, do e hapim. Ka diçka brënda, pa dyshim ka diçka brënda, se jemi në festa. Dhe ju keni fituar 5 pije biks dhe një tavolin të rezervuar tek Cafe Grand këtu në Prizren. Ja urdërosh, shpërblimi është për ty, ka fatin kohor. Djali, do vishë edhe njerë këtu? Të bëjmë një grupë së bashku? Pashtu, ne në emisionin On Night kemi edhe Play-in. Kemi 5 propozime. Në propozimin e parë është gëtuar Selimin Prishtinë, propozimin nëmër 2 është Ardian Gaxha dhe Floriani, Ngjyra e Kuqe, propozimin nëmër 3 është Je Gjithçka e Nikoqi dhe Noizi, Ermali dhe Gena Ajo, dhe propozimin 5 është Tuna. Për cilin propozim dëshiron të votosh?
Propozimin numër 3. Për propozimin numër? Për propozimin numër 3. Djali? Propozimin numër 2, Ardiani, Gogja. Do me thë, një vot shkon për Ardianin dhe një vot shkon për Noizen. Unë një falenderoj shumë dhe një urim gëzuar 2013. Gëzuar 2013. Ajde, gjithë mirat, më rëpafshem. Djali, përshëndetje. Përshëndetje. Jemi nga emisioni Onajt në televizionin e Prizrenit dhe kemi dalur këtu në qytetin e bukur të Prizrenit për të organizuar një nga lojrat tona shpërblyese speciale për vitin 2013. Atëherë na kanë mbetur disa zarfa, nuk i mbajmë mend numrat. Cilin zarf dëshiron të zgjedhësh? Ne. Zarfi me numër 1. Do më ndihmosh ta mbash këtë të lutem? Ja ku kemi zarfin me numër 1, edhe një herë them se të gjithë zarfat kanë shpërblime. Po të shikojmë se çfarë keni fituar. U hap zarfi vet. E shikojmë me kujdes, zarfi me numër 1, zarfi me numër 1. Keni fituar nga Dafina Bowling në Prizren, për 5 persona do të kesh mundësi të shkosh të luash bowling ose një loj bilardo ose një loj pikado. Ja urdhërosh, shpërblimi është për ty, kafat deri me datën 2 janar. Kemi edhe diçka tjetër, kemi edhe diçka tjetër në Play, kemi një rubrikë speciale me rubrika, do me thënë, me këngë të ndryshme. Propozimi parë është gjetuar Selimin Prishtin, Gjura e Kuqe, Je Gjithshka, Ermali Gena Jo dhe është Tuna Jasaj. Për cilin propozim të shërën të votosh? Okej, okay, për gjetuar Selimin në Prishtin. Shumë faleminderit, edhe një gëzuar për 2013. Gëzuar dhe juve. Përshëndetje. Jemi nga televizioni Prizreni dhe emisioni Onajt dhe kemi dalë në terim për të organizuar një lojë shpërblyese speciale për festat e fundvitit për vitin 2013. Atëherë vajza, respekt mbi të gjitha. Cilin zarf dëshiron? Ktu kemi numra të ndryshëm. Kemi zarfe me numrin 6, 7, 8, është zarfi 9, është zarfi dhe 10. Cilin zarf dëshiron? Zarfi me numër 8. Zarfi me numrin 8. Të gjitha zarfet kanë shpërblime, po do shikojmë se cilin... Do i mbash këto të lutem, faleminderit. Ja, kur zarfi me numrin 8, të shikojmë se çfarë shpërblimi do të ketë zarfi me numrin 8. E hapim, e hapim. Dhe ju keni fituar nga butiku Kolezione, këtu tek rruga Remzi Adimi në Prizren, një parfum. Shpërblimi është ekstra vetëm për ty. Urdhëroni, shumë faleminderit. Djali do të marrësh pjesë. Vajza, një urim gëzuar 2013. Gjithashtu edhe juve. Faleminderit. Cilin zarf dëshiron? Numër 9. Zarfi me numrin 9. Më vjen shumë mirë që keni një koordinim të ideve së bashku. Do i mbash pak këto të lutem. Ja kur zarfi me numrin 9 e hapim me shumë kënaqësi. Shikojmë. Ju keni fituar. Çka keni fituar? Që ka një shkrim i gjatë këtu. Do lexojmë së bashku. Këpucar. Fortuna Shoes në Prizren, keni fituar një palë këpuca. Shpërblimi është ekstra vetëm për ju, ja urdhëroni, keni afat deri me datën 2 janar 2013 që ta tërhiqni shpërblimin. Dhe po ashtu, emisioni Onajt nuk mbaron me surpriza, kemi Play në Onajt, ku kemi 5 këngë. Këngët janë këto, gjetuar Selimin në Prishtinë, Ardian Gaxha, Ngjyra e Kuqe, Je Gjithshka, Ajo dhe është Tuna Jasaj. Për cilin propozim dëshiron të votosh? Ermali dhe Gena. Ermali dhe Gena, edhe ju? Ashtu. Mirë, ju urojmë gjithë të mirat edhe gëzuar 2013. Faleminderit. Natën e mirë të ngjitur. Përshëndetje. Përshëndetje. Jemi nga televizioni Prizreni dhe emisioni Onajt dhe kemi një lojë shpërblyese. Më kanë mbetur në duar vetëm 3 zarfa. Zarfi me numrin 6, 7 dhe 10. Cilin zarf dëshiron? 6. Zarfi me numrin 6. Do i mbash pak këto të lutem? Faleminderit. Ja ku kemi zarfi me numrin 6, e hapim, të shikojmë se çfarë keni fituar. Nuk e nxjerr dot. Enzora. Bravo. Ju keni fituar nga My Pubi në Prizren, për 5 persona, 5 pije falas, 5 hyrje falas dhe një tavolinë të rezervuar. Urimesh, problemi është për ju. Do e mbash pak të lutem. Kemi edhe diçka speciale nga emisioni Onajt, ku kemi Playin për këtë edicion. Kemi 5 propozime, gjetuar Selimin Prishtin, Ardian Gaxha, Ngjyra e Kuqe, Je Gjithshka, Ajo edhe Tuna Jasaj. Për cilin propozim dëshiron të votosh? Gena, Ermali dhe Gena. Shumë faleminderit. Një gëzuar 2013 shpejt. E gjithashtu edhe ju, gëzuar 2013. Të nderuar televizionistë, jemi ndalur tashmë me dy djemtë të fundit se më kanë mbetur vetëm dy zarfe në duar. Djema, përshëndetje. Përshëndetje. Atëherë, cilin zarf dëshiron? Është zarfi me numrin 7 dhe 10. Të marr 10. Zarfi me numrin 10. Do i mbash pak të lutem? Ja ku kemi zarfi me numrin 10. E hapim. Dhe ju keni fituar. Çka keni fituar? Ju keni fituar nga Cafe Bar 04, keni fituar 5 hyrje falas, 5 pije falas dhe një tavolinë të rezervuar. E dini se ku është 04 Bar?
Besi se po, ja kur është problemi për juve këtu, me dorën tjetër do e kapër shpërblimin. Dhe djali kam bitur zarfi me numërin 7. Për... Okay. Do i mbash pak të tani të lutem, falinderit, ja kur zarfi me numërin 7, dërë zarfi i fundit, e hapim, dhe ju keni fituar, qa keni fituar? Ju keni fituar nga check-in pub në Prizren, 5 pije shark, një tavolin të rezervuar për 5 persona, do me thënë ju dhe 4 vetat të tjerë të shoqërisuaj, do të keni mundësi të ikni të... Në mbrëmje muzikore, pra në check-in pub këtu në Prizren. Ja urdhërosh problemin, është për ju, dhe kemi edhe diçka tjetër. Kemi play në emisionin online, ku kemi 5 propozime, 5 këngë. Ja, i shikojmë së bashku propozimet, është gjetuar Selimi në Prishtinë, Ardian Gaxha, Ngjyra e Kuqe, Noizi dhe Eni Koçi, e gjithçka, Ermali dhe Gena, Ajo dhe Tuna e Asaj. Për cilin propozim dëshiron të votosh? Ardian Gaxha. Për Ardian Gaxha, juve? Po, unë, njëjtë. Shumë faleminderit, një gëzuar 2013. Të nderuar televizionistë, kemi përfunduar me lojën Shpërlbyese për mbrëmjen e sotme, por njëkohësisht kemi përfunduar edhe me Play-in. Shpejt e shpejt do t'i japim një rishikim. Atëherë në propozimin e parë kemi patur gjetuar Selimin në Prishtinë, i cili ka vetëm një votë. Propozimi numër 2 Ardian Gaxha dhe Florianin Ngjyra e Kuqe ka patur plot 4 vota. Dhe do të shikojmë propozimin numër 3 Noizi dhe Eni Koçi. Je gjithçka që kam dashur gjithë jetën time me pas. Ka patur vetëm një votë fatkeqësisht. Ndërsa propozimi numër 4 Ermali dhe Gena, ajo, parsu ka patur vetëm një votë dhe ka patur dy vota. Ndërsa propozimi numër 5 Tuna e Asaj ka patur plot vetëm një votë. Shpërblyese. Parsu falenderoj dhe përshëndes të gjithë sponsorët të cilët janë i cekim me radhë nëse nuk i kam arruar, nuk i kam të shënuar në fletë. Dua të përshëndes dhe të falenderoj për zemërsisht një, thertore në Valvis kompani e cila ndodhet në Prizren. Falenderoj dhe përshëndes për zemërsisht Dreni Ing, i cili po ashtu ndodhet në Prizren. Isra Tours, Check-in Pub, My Pubin, Fortuna Shuzin, janë shumë shumë të tjerë, Dafina Bulling, Cafe Grandi, cilin dodit pashtu këtu në Prizren. E shumë të gjitha ta që janë përkujtisur në emisionin. Na e tu një dua dhe ju farinderoj për zemërsisht. Ndërsa në këto momente, nuk kam si ta bëj mua e madhe se kam mikrofonin në dorë. Unë ju dua vërtit shumë, ndërsa ta kemi jo një ardhë qëmë, do të jetë javëve në ardhshme. Ku e ku tjetër, vetëm në televizionin e Prizrenit, të mërkurë në orën 22:30. Natën e mirë, gjithë mirë dhe falinderit që u bëtë të shikues të regullë dhe ata të gjithë që morën pjesë në Loja Shpërlbyese. Ju duam shumë dhe ju urojmë një natën mirë dhe suksese, vit i ri 2013. Shumë seksi, shumë të gjallë. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh, o'er the fields we go. Valvis Kompani, e cila gjendet në rrugën Tirana në Prizren, është rezultati biznesit më së 20 vjeçar. Nga viti 2000, Valvis Kompani filloi tregtimin e mishit të gjethit. Në ditët e sotme vazhdon biznesi i kompanisë me importet e bagative të gjalla për therrje, kryesisht nga Slovenia, Çekia, Bullgaria dhe Polonia. Në kuadër të Valvis Kompani funksionon thertoria për therrjen e bagative, si dhe për punimin e mishit, për punimin e prosciutto, salam, salciçeve, shtalla për mbajtjen e përkohshme të bagative, në sjashitse me shumicë në Prishtinë, në Vushtri, në Mitrovicë, pastaj Maqedoni, Malë të Zi dhe Shqipëri, me tendencë të mbulimit edhe të tregjeve botërore. Tendencë vazhdueshme e kompanisë është aftësimi i linjave të tjera të prodhimit, duke ofruar ushqim cilësor në sofrat tuaja. Valvis Kompani është dëshmi e suksesit të biznesit vendor. Dreni Ing ofron trajnim dhe rekreacion. Është i hapur për të gjithë të interesuarit mbi moshën